për të gjithë ata që kishin pritur fundjavën për të pushuar prandetit pas një jave pune, kjo nuk është e shtuna e dur. Edhe për fundjavën, vendi do të ndikohet nga kushte atmosferike relativisht të paqëndrueshme fal masave ajrore të lagështa, ndërkohë që dhe temperaturat janë ulur ndjeshëm. Dita e shtunë, ashtu siç dhe parashikohej, u karakterizua nga kthjellime e alternime vranësira shkalimtare, ndërkohë që nga mesdita pati dhe shtim të vranësirave mesatare dhe herëherë deri në të dendura. Kjo shtunë e gjeti Durrësin më të qetë, ndërkohë që plazhet nuk patën mundësi që të frekuentoheshin, po kështu dhe rrugët e qytetit ka pasur një lëvizje normale mjetesh. Edhe për ditën e diel, vendi ynë do të ndikohet relativisht nga të njëjtat kushte atmosferike. Moti parashikohet fillimisht me kthjellime e alternime vranësira shkalimtare. Duke filluar nga ora e mesdites, shtim do të ketë me vranësira mesatare dhe herëherë deri në të dendura.